Nga 50 metra lartësi, në Oxhakun pranë spitalit të traumës në Laprak me një shishe benzine në qese, personi që shihej në pamje Qazim Bruka për afro një orë kërcënoi se do të vetë krijoi. Për disa minuta me Bruka negociuan banorët e zonës, policia dhe zjarfiksit, por Bruka kërkoi bashkëshorten të bisedonte e më pas të zbriste. Përmbaruesi gjyqësor më ka dhunuar dhe Bruka e shfaq edhe në këtë foto që shihni, për të cilën kërkoi nga zjarfiksit ja demonstronte medias. Në momentin e mbërritjes të ish bashkëshortes, Bruka pranon të zbresë, ndërsa ju i drejtohet me fjalët: "Ke një vajzë, ku do ta lësh nëse hidhesh?" Këto janë momentet që Bruka lë Oxhakun dhe zbret, ndërsa më pas ai u shoqërua për në polici ku do të jap deklarime në lidhje me përmbaruesin që e dhunon. Ja ke dhënë policisë. Qazim Bruka rezulton se më parë ka qenë i dënuar për dhunë në familje, ndërsa Lirinë ka fituar pasyrjes në fuqi të amnistisë. Ai ka qenë i dënuar për dhunë dhe nxjerrje të syrit të ish gruas Hyrie Bruka. Gjatë konfliktit të 4 viteve më parë, po ashtu ka rezultuar se Qazimi është goditur nga Hyria me spat. Bruka është një emër i njohur për shërbimin zjarfikës. Pasi kërcënimet për vetflijim për t'u hedhur nga lartësitë, ai i ka bërë edhe në dy raste të tjera.